Sondajnë Gjesur Brothers. Dove ma in Hands up to get high. Do se mu te njëri të njërë su të ure. Let me kiss it oh. Let me kiss it oh. Më të gaj në të qilë të lajeru i që ke kide. Let me kiss it oh. Makinore në shtro. Me fajnë Kono, ka të kajnë ua ejnë. Shtro.